Peshë ngritësi Kristi Ramadani së bashku me trajnerin e tij dhe presidentin e federatës u prit këtë të martë në bashkinë e Tiranës si shenjë nderimi për dy medaljet argjenta të fituara pak ditë më parë në European. Unë të falenderoj edhe për këtë pritje që më bët, sepse më rikthyet edhe njëherë emocionin e mirë dhe të bukur që unë përjetova. Ishte shumë emocion i madh, ishte një gjë që prisa për shumë vitesh, kam që fëmijë që kanë më i vogël që e ndjek të ëndër dhe ta bësh realitet, të japësh jetë të ëndrës tënde, është ndjesia më e bukur që unë kam bjerë personalisht deri tani. Kryebashkiaku Velia i vlerësoi Ramadanin për këmbguljen dhe medalje që i solli Shqipërisë. Ne kemi ndëruar ku nuk ngritet vetëm peshat fizike të sportit tënd, po ngritet edhe zemrat tona peshë. Edhe ngritet edhe flamurin ton lart. Edhe për këtë ti jemi vërtet ty mirënjohës. Unë e kuptoj që ti e ke pasion, edhe e kuptoj që ti se bën këtë me detyrim. Ka ca njerëz që le themi ato punën 8-5 ose atë shërbim në ushtarak ose ç'mund të jenë detyrime civile, i bën ndonjëherë edhe nga zori. Janë vërtet mirënjohës. Ty të parit që e ke këtë dedikimin e jetës tënde, edhe për këtë dedikim edhe Shqipëria përlevdohet sado pak. Kristi Ramadani ashtu si dy peshngritësit e tjerë elitar Briken Calja dhe Erkan Qerimaj janë pjesë e ekipit të Tiranës.